rendin e diskutimeve të brendshme ishte ai për rrezikun nga terrorizmi dhe ekstremizmi. Samiti i NATO-s i dënoi me fort sulmet shtatërake të dashnuquajtur shteti islam i Irakut dhe Levantit, nga angazhimi i disa qytetarëve me origjinë shqiptare krahas me shumë qytetarë me origjinë nga vende të tjera brenda Evropës Bashkuar, konsiderohet një fenomen jo vetëm krejtësisht i ri, por edhe tejet shqetësues për vendet e origjinës. Qëndrimi shqiptar edhe kësaj çështje u përmbledh në nevojën për të përfshirë sa më shpejt përmes integrimit brenda mburojave euroatlantike vendet e Ballkanit, që nga Kosova, Mali i Zi deri te Maqedonia, masa më e përshtatshme për t'i bërë këto vende të paarritshme për ambicjet alucinante të terrorizmit ndërkombëtar. Nëse kërcënohet siguria e ndonjë aleati, ne nuk do të hezitojmë të ndërmarrim gjithë hapat e nevojshëm për të garantuar mbrojtjen tonë kolektive. Ajo që ne e shikojmë nga televizori si një luftë shtazësh kundër njerëzve, nuk zhvillohet larg, po zhvillohet kudo dhe është një luftë brenda shtëpisë tonë. Brenda shtëpisë tonë në Europë, brenda shtëpisë tonë në Ballkan, brenda shtëpisë tonë në Shqipëri. Ne do të bëjmë gjithçka mundemi krah për krah me aleatët tanë dhe nën leadershipin e Shtetit Bashkuar ndaj gjithë vendeve anëtare të NATO-s që ende nuk e kanë njohur Kosovën, për të përmbyllur sa më shpejt procesin e njohjes zyrtare të shtetit të Kosovës.